Ani pse me një situatë të brisht të sigurisë në veri ju në vendit, Kosova vazhdon të mbetjet nga vendet më të sigurta në botë. Kështu të paktën ka vlerësuar kompania amerikane Gallup, e cila në mesin e top 24 shteteve më të sigurta në botë, Kosovën e rëndit në vendin e 12. Sipas vlerësimit të tyre, kosovarët janë shprehur 87% të sigurt të ecin natën vetëm. E sipas njohësve të sigurisë ka qenë pritur që institucionet e sigurisë kanë bërë që Kosova të delë ndër vendet më të sigurta në botë. Ndërkaq, sipas Avni Islamit, kjo është një sukses i policisë dhe AKI-së, pasi që në territorin e Kosovës ka qenë sfidë veriu i vendit. Te institucionet të Kosovës, në veçanti policisë dhe Agjencisë Kosovare të Inteligjencës, ku në përgjithësi në territorin e Kosovës nuk kemi pasur rritje të numrit të duke filluar prej vjedhjeve, plaçkitjeve, bandës dhe vrasjeve, në përgjithësi ka qenë sfidë veriu i Kosovës, mirë po duke marrë parasysh që tashmë institucionet e sigurisë të Kosovës janë duke funksionuar në tërë territorin e Kosovës, sa i përket mendimit tim, për mua nuk ka qenë befasi dhe nuk është befasi që Kosova renditet në këtë renditje. Ndryshe për Arbenda Shefsin thotë se pavarësisht tensioneve në veri, situata sigurisë në vend mbeti stabile për qytetarët. Nëse ishmar tash edhe veriu pas 23 shtatorit të vitit 2024, duke pas parasysh që nuk e ke atë vetmin incident në aspektin etnik dhe gjithmonë, do me thonë, në aspektin e sigurisë, edhe kjo të regon që organet lidhë sfatuese që do me thonë policia, prokuroria, gjyqësia, por edhe bashkëpunimi qytetar, është kanë hap pozitiv dhe me siguri që du të ishte vlerësuar në aspektin pozitiv. Përveç Kosovës, pjesë këti hulumtimi kanë qenë edhe Kuvajti, Singapore, Norvegjia, Arabia Saudite, Tajikistani, Slovenia, Emiratet e Bashkuara Arabe, Salvadori, Malizi, Islanda, Luksemburgë dhe Zvicra. Ky vlerësim është bërë për vitin 2023 nga Instituti Gallup.